të dy palë nuk kam se mbajnë pek për dënë. Dakor, mm-hmm. dikush ka me shkum nuk ka absolute, dikush nuk ka fare, po mbajnë pek siglën. Ka një gjë, pse mos bashkohen të dy, gjitha palët me një proces për bashkët, ku të marrin pjesë gjithë demokratët, të tërhiqen të dy nga këta kryetarët e përgjithshëm, dhe të hapet një proces i përbashkët. Hapet një proces i përbashkët, të vinë demokratët dhe të zgjidhen ata se këtë duan. Zoti Basha në proces, po thoni. Po Shko, unë kur them që Zoti Basha nuk është kryetar partie, nuk thashë nuk është i nevojshëm. Ju thjesht ai është kundra këtyre lloj proceseve në fakt. Për shembull, edhe zonja Karabina, patjetër ne nuk kemi luksin, jo më të shajmë një tjetrin, por nuk kemi luksin të humbim dhe të qoftë votuesim që nuk e di fare, vetëm thjesht për simpatitë ndonjëri për nesh voton.